Gjatë një takimi me punonjësit e administratës së kryeministrisë, kreu i këtij institucioni ndau me ta ndryshimin e pagave sipas planit të bërë nga qeveria për pagat mesatare të administratës publike. Rama u tha se rritja e parë do të bëhet tani, ndërsa pjesa e dytë parashikohet në buxhetin e vitit të ardhshëm. Rritja e pagave do të bëhet një rritje me dy hapa në një harkun e një viti. Pra, do të fillojmë tani dhe pastaj pjesën tjetër do të ashtojmë në buxhetin e vitit të ardhshëm dhe pastaj do vazhdoj. Paga e luljetës do të shkoj 135.000 lekë. Vjollca që është përsëri përgjegjës sektorit do ketë 149.000 lekë. Rezari sa do jetë tutje? 280.000 lekë. Monika 249.000 lekë. Në reagim të programeve të lançuara së fundmi për rritjen e pagave dhe bonusin e pensionistëve ka reaguar kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta. Në një deklaratë për mediat, Meta akuzoi Ramën se po dhunon hapur kodin zgjedhor. Edi Rama dhunon hapur kodin zgjedhor. Thyrja e kodit zgjedhor në mënyrë flagrante tregon vetëse dëshpërimin e tij. Në rast se Edi Rama do donte të rriste vërtet pagat, ai e kishte mundësinë që në shtator. I pyetur nga gazetarët nëse premtimet e kryeministrit me rritje pagash shkelin kodin zgjedhor, kreu i KQZ-s Ilirian Celibashi thotë: Kodi zgjedhor ka ndalime për vendimarrje të caktuara të institucioneve publike vetëm për periudhën 4 muaj përpara datës së zgjedhjeve deri në krijimin e qeverisë së re. Pra, janë disa ndalime që lidhen vetëm me rastin e zgjedhjeve të përgjithshme për kuvendin e Shqipërisë.